Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot së bashku do të njihemi me shkronjën C të alfabetit të gjuhës shqipe. C e madhe e shtypit dhe C e vogël e shtypit. Nga grafiku duke e parë, ju mund ta njihni shkronjën C, pra edhe nga gjuhë të tjera në vendin ku jetoni. Por kujdes, aty pra mund të shqiptohet ndryshe, pra ndryshon pra nga shqiptimi. Grafiku mund të jetë i njëjtë, por shqiptohet ndryshe. E të kemi dhe tek libri një figurë, të cilë fillon, një fjallë që fillon me shkronjën T, pra cila fjallë teatr, fjalla teatr. Shkronja T futet në grupin e bashtingëllorëve, pra është bashtingëllore. Ja të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesen të gjejmë fjallë që fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën T, thamë fjallën teatr, topi, televizor, traktor, tabel, shtëpi, pra që ka në trup fjallën T, e fjallë të tjera që ju mund të mendoni dhe të gjeni. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin një dialog që zhvillohet midis Taulantit dhe Teutës, dhe më pas o ta lexojmë dhe së bashku me mësuesin. Mirëdita Taulant, çfar dite është sot? Sot është e shtunë. Teuta, a shkojmë sot pas dite në teatr? Sot kam pak punë, po të djelën jam e lirë. Shkojmë të djelën. Faleminderit Teuta. Ditën e mirë. Ja të lexojmë edhe ne së bashku dialogun, bisedën që zhvillohet midis fëmijëve Taulantit dhe Teutës. Mirëdita Taulant, çfarë dite është sot? Sot është e shtunë. Teuta, a shkojmë sot pas dite në teatr? Sot kam pak punë, po të djelën jam e lirë. Shkojmë të djelën. Faleminderit Teuta, ditën e mirë. Pra kemi dhe fjalë këtu tek dialogu, e kemi dhe me ngjyrë të kuqe shkronjën T, pa fjalë që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën T. Ti lexojmë së bashku me mësuesen. Mirëdita, Taulanti, ditë, sot, përsërit fjalën sot, shtunë, Teuta, sot, pas dite, fjalën teatr që fillon dhe ka në trup shkronjën T, sot, përsërit T, dhe fjalën faleminderit dhe përsërit fjalën Teuta. Shumë bukur, te kushtrimi 1, ndërkohë që mësuesi apo i lexon, ju gjeni dhe rrethoni pra shkronjën T, T të madhe të shtypit dhe T të vogël të shtypit. Pra, përveç se ne mësojmë shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe, ne pasurojmë dhe fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera, të cilat kanë shkronjën T, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën T. Ja ti lexojmë së bashku me mësuesen, ju gjeni dhe rrethoni pra sa shkronja T do të gjeni tek fjalët që do të lexojmë. Trotuar, kemi fjalën trotuar. Fjala trotuar ka këtë, fillon dhe ka në trup shkronjën të. Atëherë, rrethojmë dhe shkronjën të tjetër. Kemi fjallën shitore, një fjallë që ka në trup shkronjën të. Mësu se apo i lexoni, ju vazhdoni dhe rrethoni. Fjallën tramvaj, taksi, motor, biçikletë, tabelë, dritare, traktor, teatr, Tereza, motociklet, tritan, tren dhe fjallën tenis. Pra, ne mësojmë dhe shumë fjallë të tjera që kanë shkronjën të fillojnë ose në trup. Në trupin e tyre kanë pra shkronjën të. Çfarë vëmre, këtu kemi fjallën tritan dhe Tereza, janë shkruar me shkronjën të madhe, sepse, pra, me shkronjën të të madhe të shtypi, sepse janë emra njerëzish. Sot, do të njihemi pra dhe me ditët e javës pra në gjuhën shqipe. Ditët e javës ju mund të njihni në gjuhën e vendit ku jetoni dhe sot do të njohim dhe në gjuhën shqipe dhe ju mund të krahasoni. Le të lexojmë së bashku me mësuesin ditët e javës në gjuhën shqipe. E hënë, e martë, e mërkurë, e enjte, e premte, e shtunë dhe e diel. Pra, sot po mësojmë ditët e javës në gjuhën shqipe. Ju mund t'i krahasoni, t'i thoni dhe në gjuhën e vendit ku jetoni, duke i krahasuar pra se si i themi pra sot që po mësojmë dhe në gjuhën shqipe. Le të lexojmë së bashku me mësuesin fjalit që kemi për secilën ditë të javës, të cilat tregojnë veprimtari, aktivitete që ne bëjmë gjatë ditëve të javës. E hënë, unë jam në shkollë. E martë, ti luan me top. E mërkur,
ai ajo shkon në te tovë, e inte ne luajm tenis, e premte ju gatuani, e shtunë ato shkojnë në teatër, e diel ata takojnë motrën. Pra, duke parë dhe veprimtarit, veprime që ne i bëjmë gjatë ditëve të javë, çfarë vëmë re, pra kemi dhe këto fjalët unë, ti, ai, ajo, ne, ju, ato, ata, që do t'i mësojmë që janë për emra, vetor, pra tregojmë veprime pra në veta të ndryshme. Te pjesa e gramatikës, te rubrika gramatik, do të vazhdojmë sot të bëjmë pyetje me këtë përemrin pyetës me fjalën çfarë që ne kemi bërë dhe në te kur kemi mësuar shkronja të tjera. Por, sot do të mësojmë pra të pyesim, që ne pamë dhe pyetjen edhe tek dialogu që bëri te Taulanti dhe te Uta, pra si të pyesim çfarë dite është sot, çfarë dite është nesër, çfarë dite është pas nesër, duke u përgjigjur me fjali të plota. Sot është e mërkurë, nesër është e enjte, pas nesër është e premte. Pra, ne duke përdoru të fjallën çfarë, përemin pyetur çfarë, dhe pyesim pra çfarë dite është sot, çfarë dite është nesër, çfarë dite është pas nesër, duke ushtruar kështu dhe tek ditët e javës, pra që po mësojmë në gjuhën shqipe. Ne ti plotësojmë të ushtrohemi dhe ne në të folur, duke i përgjigjur pyetjeve dhe të krijojmë dialog. Cilat janë ditët e javës? Ditët e javës janë, ja ti themi së bashku me mësuesin, e hënë, e martë, e mërkurë, e enjte, e premte, e shtunë dhe e diel. Shumë bukur. Çfarë dite është sot? Sot është e diel. Çfarë dite është sot? Sot është e mërkurë. Sot është e premte. Pra mund t'i japim përgjigje të ndryshme sipas moment pra ditës që ne bëjmë pyetjen. Çfarë dite është nesër? Nesër është e hënë. Nesër është e martë. Kështu me radhë pra mund të bëjmë dhe ne pyetje përgjigje. Tek ushtrimi 2, do të lidhim fjalit me figurat, duke formuar fjalit të cilat do t'i shkruajmë dhe në fletore më pas. Taulanti shkon në Tetov me tren. Pra ne kemi mësuar dhe atë pyetjen me çfarë, kur tregojmë një mënyrë me çfarë udhëtojmë, me çfarë lëvizim, pra me çfarë shkon Taulanti në Tetov? Me tren. Pra Taulanti shkon në Tetov me tren. Taulanti shkon në Tiran me çfarë? Me taksi. Taulanti shkon në Prishtin. Me çfarë shkon Taulanti në Prishtin? Me autobus. Pra, ndërkohë që formojmë dhe fjalit, duke i lidhur fjalët me figurat, ne ushtrohemi pra dhe me pyetjen që kemi mësuar edhe shkronjat e tjera. Pra, me çfarë? Ku ne duam të dimë me çfarë udhëtojmë, me çfarë lëviz dikush. Dhe pra këtu sot mësuam për Taulantin. Ti lexojmë edhe një herë me mësuesin fjalit që formuam, dhe ju do t'i shkruani në fletore. Taulanti shkon në Tetov me tren. Taulanti shkon në Tiranë me taksi. Taulanti shkon në Prishtinë me autobus. Atëherë, ne të kujtojmë së bashku me mësuesen çfarë mësuam sot. Unë njoh me shkronjën T, nga grafiku mund ta njihni ngjarë pra dhe me shkronja të tjera në gjuhë në vendin ku jetoni, por kujdes, ato mund ndryshojnë nga shqiptimi, pra në alfabetin e gjuhëve të tjera ka shqiptohet ndryshe. Pra këtu kemi shkronjën C, pra kujdes tek shqiptimi. Lexuam fjalë që kanë shkronjën T. Unë njohëm dhe pasuruam fjalorin, pra duke mësuar shkronjën të, mësuam dhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën të, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën të. Çfarë mësuam sot? E mësuam dhe ditët e javës në gjuhën shqipe. Mësuesja tha, ju mund t'i krahasoni dhe me ditët e javës në gjuhën e vendit ku jetoni. Veprime, veprimtari të ndryshme që ne mund të bëjmë gjatë javës duke mësuar dhe këto fjalët unë, ti, ai, ajo, ne, ju, ata, ato, që thamë se janë për emra vetor, dhe juve mund të ushtroni të bëni, të tregoni se çfarë veprimtarish bëni gjatë ditëve të javës, për shembull, e inte, unë shkoj në futboll, e shtunë, ajo shkon në teatr, kështu me radhë, pra mund të tregojmë për ditët e javës, veprimtari dhe aktivitete pra që ne zhvillojmë gjatë ditëve të javës për secilën ditë të javës.
dhe te pjesa e gramatikës, me sot ne ushtruam të bëjmë pyetje me fjalën çfarë, duke mësuar të pyesim pra çfarë ditë është sot, çfarë ditë është nesër, çfarë ditë është pasnesër, duke ushtruar pra tek ditët e javës dhe duke u përgjigjur dhe me fjali të plota. Dhe në fund formuam duke lidhur fjalët tek teksti për të formuar pra fjali. Shumë bukur. Pra ky është edhe mësimi për shkronjën të. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.